quaj tursi ara e hindit, një bim toksike që pozgjeron rënjet çdo ditë më tepër, gjendet në shumë pjesë të Prishtinës. Ara e hindit origjinën e ka nga Kina dhe sipas zyrtarëve në Prishtinë, thuhet se ka ardhë gabimisht në Evropë para shumë dekadash. Qazim Kukala, njohës i agrikulturës, tregon më shumë rreth kësaj bime. Ju përgëzoj spari për interesimin. Është një qashtje mjaftë më rëndësi që vërtet përveç që është loj invaziv, i cili do t'i ngulfat nga da loj e tjera, apo specie tjera, është loj helmon si mas studimeve që janë kryer nga shkenstarët e lëmisë. Ara hindit apo aliantus është një bim që në shqeqim par duke dekorative, por shumohet aq shumë dhe lëshon edhe këtë helmin që quhet heliant, pe aty e të dhe ka marrë emrin heliantus, i cili shkakton dëme në loje tjera, dal nga dalin gulfat loje tjera, vjen deri te tharja loje tjera, mirë po nëse njëri është në kontakt të gjatë me këtë loj, atër mundet të marrë dhe deri te irritimi i lëkurës, bile, si pas disa dhenave shkencore, mundet më shkaktu dhe miokardi, mes thëm alivaniosja dhe smundit tjera nga ky loj. Ky është një lloj druri invaziv, bimët e secilës përmes procesit të fotosintezës absorbojnë dioksidin e karbonit, ndërsa lirojnë oksigjenin. Me të drejtë, sipas ekspertëve, konsiderohen si mushkëri të njerëzimit, nga se ky lloj, përveç dioksidit të karbonit, absorbon edhe dioksidin e sulfurit. Një tjetër karakteristikë kësaj bime është se i pëlqejnë tokat e ndotura, gjë që paraqet rrezik jo vetëm për shëndetin e njerëzit, që me sistemin e saj rënjor arrin të dëmtoj asfaltin, instalimet nëntoksore, kanalizimet, ujësjellësit e të tjerë. Por problem të veçantë paraqet në shtetet ku janë të pasur apo ku kanë shumë objekte të vjetra, me rëndësi, domethënë edhe historike, arkeologjike, me qenë se ajo mbin aty dhe me sistemin rënjor pastaj shkon duke i shkaktuar ato, duke shkaktuar dëm, po mendoj duke i shkatruar ato ndërtesa. Një gjë e tillë këtu në Prishtinë nuk ju ka somar, po mendoj me seriozitet, dhe po shihet që çdo ditë ky lloj po e i bisundon lloje tjera, po përhapet më të madhe. Kemi rastin e përpështim ku në buz shtëpive, edhe brenda shtëpive ku rritet ky lloj i cili po thamë edhe njerë mund të shkaktoj dame shumë të mëdha. Derisa Fatime Hajdari, drejtore në komunën e Prishtinës, thot për këtë bim se nuk ka ndonjë rrezik shmëri të lartë, është toksike vetëm nëse punohet me orare të gjata në industrinë e përpunimit të saj. Hajdari bën të ditur për qytetarët se kjo bim nuk është e koncentruar në parqe dhe se në agjendën e tyre është eliminimi këtij druri nga të gjitha pjesët e qytetit, duke i zëvendësuar me drunj dekorativ. Na po flasim për arën e hindit, edhe druri që po, jo po e potencionin, me gjithatë nuk e ka në rrezik shmëri të lartë, edhe pse është bërë një intervist në njërin prej televizioneve tona, ku shqecimi është ngritur pak më shumë se që ka nevoj, e këtë shqecimi kanë marë me seriozitet edhe gjithë qytetarët, unë fillimisht i kisha apelu që t'jenë qitë, për arsye se ky dru, arja hindit, me gjithë ato nuk është toksik në përmasa që është cik aty, është toksik nëse punohet me orar të gjatë në industrinë e përpunimit të ti, nëse do të të përku të gjatë ka kontakt dikush me drunin në fjallë dhe ka alergji ose të ngjashme. Për ndryshe, drurin në fjallë nuk, fatë mirësisht nuk është i koncentrum në parqe, është në disa prej rrugët e qytetit të Prishtinës, me gjithë ato vlen të theksohet ose të potencohet që koncentrimin më të madhe ka pas afër fakultetit teknik, e që prej vitit në vetë punëtorët të ndërmarrjes hortikultura kanë arritur ta zhvendosin ose ta eliminojnë prej asaj pjese. Një gjithashtu kemi në pjesë të agjendës tonë eliminimin e këtij druri në gjitha pjesët të qytetit. Një koncentrim tashmë pak më i madh është në rrugën Agim Ramadani, e në cilën rrugë prit të hënës pritet që të fillon eliminimi i tij, për arsye se ne edhe ashtu kemi mbjellur një dru tjetër aty që është dru
dekorative që bëhet me lule, do të kemi vendosur që rruga të ketë një pamje në ngjyrë rozë, do të ngjyrë pembe. E për këtë arsye kemi vendosur që ta eliminojmë këtë drurë edhe kështu që ta eliminojmë edhe këtë si problematik. Të lashen më të madhë që këtë drurë e shkakton është kryesisht dëmi që e shkakton infrastrukturë, do të është pak më problematik sa e përket dëmtimit të asfaltit ose betonit, varësisht se çka ka ofër ose edhe rrjetit kanalizimit. Për këtë arsye, ne si Komune Prishtinës kemi marrë edhe si vendim që kudo që është brenda qytetit ta largojmë dhe ta sanojmë. Por si mund të largohet apo shkatrohet kjo bim dhe a mund të shkatrohet plotësisht? Druri në fjalë ka ardhur prej Kinës, është blerë gabim para shumë vjetësh. E njëjtit nuk ju ka dash që ta të mbillë diku tjetër për arsye se shpërndahet përmes fara, përmes erës do të thotë. Në parqe nuk është i koncentruar, është diku afër shkollave zakonisht, për arsye se kur është blerë në fillim është mbjellur në 2-3 vende dhe ka mjaftuar që pastaj ta zhëroj rrjetin, po në parqe nuk kemi ne koncentrim të madh. Koncentrim të madh ka kryesisht në rrugën Agim Ramadani edhe për rreth objekteve që të komunës edhe të xhamisë së Qarshisë. E prej këtyre lokacioneve do të eliminohet gradualisht, edhe i tëri do të thotë. Si pas Kukale, shtetet e tjera kanë pasur shumë problem që ta zgjësojnë këtë lloj druri. Dy-tri vite më parë, kom të rjek vërjetin dhe kom se gjëru që kjo bim, kjo drur, vërtet du të filloj edhe të shkatrohet, edhe pse metodat e shkatrimit nuk janë të leta, janë ato herbicide totale, mirë po e ka një karakteristikë që është fështirë edhe me herbicide, sepse nëse trajtohet sungu... Nga herbicide edhe njerëzit? Po herbicidi do të merë aje herbicid se keme dhe bioherbicide, dhe më thonë herbicide të cilat nuk shkaktojnë asë të njerëzit, asë të gjalesa tjera dame, mirë po kjo e ka një karakteristik tjetër që pasaj për sistemit rënjurë, diku deri në 15 metra në njërën anë, në tjetërën anë, mund të mbinë ato filizat e reja dhe ashtë shumë shtirë shkatrohet. Atër kombinimi i shkatrimit saj është edhe herbicidi, po është edhe me anën e këpurdhave patogjene që i quim na, dhe më thonë ajo lufta biologjike. Ne peshojmë në rast këtu konkret, kur janë mundue me, i kanë hek disa, mirë po kanë do dhe kundur ta. Dhe kjo është një mësim tipik që për e vizitojmë nëse si, nuk mundet me kësi masa mekanike, të thema, po më prej e në tyre shkatrohet lehtë, bile është rasti kundër ku ato që jënë prejër, me njëherë prej një, prej asaj kanë mbirë dhe 4, 5, 6, 7, 8, dhe më thonë është efekti domino apo efekti i kundërt. Si pa mje për sy, po, vërtet që po duket shumë bukur, mirë po në anën tjetër, po shihet është një shembull tipik që nuk është lehtë shkatrohet apo të zgjasohet këtë drurë. Ju në Prishtinë keni me pas rastin me pa, po thamë edhe njerë, brele brenda ndërtesev, edhe buz ndërtesev, edhe qarët e asfaltit për i sistemi të rënjurë të sajnë, plus ai efekti edhe ma i kesh efekti shëndetësor apo ndikimi edhe të njeriu edhe të gjallesa tjera. Si pas jush, a duhet urgent me u marë masa? Po, ishte dash që mi a fillu dhe nga dalë, por me metoda, kombinim të metoda, po thamë edhe mekanike edhe biologike, që ky dru të zvogluat në numër, nuk do thot për njëherë, por zvogluat gjithësësi se nëse merë kështu për masa, atër vërtet do tjetë problem shumë i madhë. Kanë të regu shamujt në për shtete të rajonit, po dhe në për Evropë, që kanë pas probleme shumë të mëdha që me e zhduk apo me e zgjasu këtë lojë.
E gjithë kjo hapsir është e mbushur dhe gjelbruar me këtë lloj bime, e cila po shumëzohet çdo ditë më tepër. Urojmë që institucionet përgjegjëse të jenë të vëmendshme kundrejt kësaj bime, duke marrë të gjitha masat e nevojshme.